Po ashtu edhe profesori Degës Gazetaris, kënaqësi zoti Yseirit, ju kemi në studio. Faleminderit edhe ju. Faleminderit që jeni me ne dhe gjithmonë i gatshëm për të pranuar ftesën tonë. Tek ju vi me kënaqësi gjithmonë. Ka disa zhvillime kryesore në fakt që lidhen edhe me politikën, por edhe të tjera sa i takon edhe aspektit drejtësisë, por në këtë momente mlidhet kryesia e Partisë Demokratike do të marrë në shqyrtim disa çështje ndër të cilat edhe ndryshimet e propozuara nga Lulsim Basha për statutin e partisë. Si mendoni, pse u ignoruan propozimet e zotit Kadili dhe zonjës Hargji nga komisioni i posaçëm statutor dhe u pranuan vetëm ato të zotit Basha? Unë që në fillim do të thosha që në qoftë se ka një gjë që duhet shënuar sot, është pikërisht kjo që ajo që po ndodh në Partinë Demokratike nuk është një ngjarje dhe nuk përbën asnjë lajm. Sepse nuk ka asnjë befasi dhe publiku nuk pret as të ndodh asgjë. Është një mbledhje rutinë e Partisë Demokratike. Lulzim Basha është konfirmuar si kryetari i Partisë Demokratike. Periuda, si tu ashtë më interesante, ishte ajo pasi doli rezultati 25 prillit, që qoje edhe në krimin e grupit për reformimin e Partisë Demokratike, që i kërkuan Lulzim Bashës që të mbante përgjegjësi për rezultatin. Ai jo vetëm që se bëri këtë, por inicioi një perceptim me atë që u quhet masakrë elektorale që e shikon të vetëm Lulzim Basha në fantazinë e ti. Po. Ju kundërvu katër prej përfaqësuesve kryesor të asaj që u quhet lëvizja për demokraci në Partinë Demokratike ose lëvizja për të reformuar Partinë Demokratike. Zhvilloi një garë që u kritikua rrept nga ata që morën pjesë si përfaqësues të lëvizjes ndryshe, apo si përfaqësues, apo si kandidat alternativ të Lulzim Bashës, u konsolidua si kryetari i Partisë Demokratike. Tani me ndryshimet që ka propozuar, po bën kujdes që të ruaj edhe vullën, ta marrë vullën në zyrën e ti. Pra, Lulzim Basha... Po I ka forcuar pozitat në një farë forme me atës se çfarë ka propozuar, duke anashkaluar edhe të tjeri valë, të i patjet në garë? Duhet të bijem dhe akord për një gjë, çfarë quhet forcë në Partinë Demokratike dhe çfarë është dobësi. Të ashti të marrësh qelsat dhe të mos... Do më thëmë, ta konsiderosh Partinë Demokratike si një magazin apo si një dyqan, që ti ke qelsat dhe hape mbyllat të kur të duash, kjo nuk është një gjë e vështirë për të arritur në një parti që për fat keq ka humbur traditën e frymës demokratike që duhet të ketë. Jo vetëm ajo, po partitë tona në përgjithësi janë ndërtuar kështu që kanë një bindje vertikale gati të verbër. Kjo që nuk është forca. Një parti e tillë siç është Partia Demokratike me traditën që ka ajo, duhet që të bindë publikun dhe të bindë demokratët se ajo është një forca aftë për të ardhur në pushtet. Por në qoftë se do të mbështetemi përsëri tek ajo që deklarojnë kundërshtarët e Lulzim Bashës brenda Partisë Demokratike, dhe një ndër ta ish presidenti Bujar Nishani, kryetari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ata të gjithë thonë që Lulzim Basha me këtë sjellje, pra me këtë frymë që po injekton në këtë lëvizje, e ka kthyer Partinë Demokratike ose e ka mbytur, e ka asfiksuar Partinë Demokratike, ndaj them që gjithçka që ndodh sot në atë seli nuk ka asnjë vlerë, sepse publiku i di, nuk ka asnjë vlerë për opinionin publik, sepse publiku e di opinionin që ka Lulzim Basha për zgjedhjet e 25 prillit, akuzat që ai bën, që i kanë kokën e tij dhe që nuk i ka vërtetuar asnjë institucion i pavarur. Rekomandimet që kanë dhënë vëzhguesit ndërkombëtar ose raporti fillestar ose Beodirit kanë vënë në dukje paragullësi që nuk e cënojnë thelbin e votimit, por kanë thënë gjithashtu që ishte një nga proceset apo një nga dita e zgjedhjeve dhe procesi administrimit të zgjedhjeve, institucionet që u ngritën për të administruar votën e shqiptarëve, siç ishte komisioneri i zgjedhjeve, vepruan në mënyrën më të mirë të mundshme dhe ka qenë institucioni, si thua, që e ka kryer më mirë se çdo herë tjetër detyrën e tij. Prandaj gjithë ato që bën Lulzim Basha sot janë politik. E hapur dhe e pastër e Partisë Demokratike janë një justifikim i trishtuar i Lulzim Bashës për të bindur ata që e besojnë ende se ai duhet të qëndrojë në kryet Partisë Demokratike edhe për shumë e shumë vjet, por jo për ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet, por për ta mbajtur atë në opozitë. Ndërkohë, zoti Yseiri ka dhe një zhvillim të fundit se i takon edhe analizës që i është bërë
procesit elektoral të 25 prillit për humbjen që ka pësuar Partia Demokratike, e ndërsa ja delegon të gjithë fajin Parti Socialiste për cilën thot se ka arritur që të blej votat, të fus në lista kriminal, por gjithashtu... Aman, po kuj ti duhe, kush... Të manipuloj proces. Po kush është, letë nga tregoj, letë nga tregoj një fakt. Sot ne kemi pa? Në lëvizje organet e drejtësisë që po hetojnë, kemi denoncime. Ku janë këto denoncimet e Partisë Demokratike? Se është tjetër gjë të ngresh një perceptim të gabuar. Për shembull, unë ty nuk të njoh, supozojmë apo jo. Futemi në një garë bashk dhe unë për ty mund të them çfarë të dua unë dhe mund të përkthej çdo veprimin tënd si perceptim negativ që unë kam për ty. Perceptimet negative që ka Lulzim Basha nuk janë prova, nuk janë fakte. Faktet dhe provat i kanë ose i nxjerrin në tavolin institucionet që janë ngarkuar për to. Sa mirë thonë këta tashti që përshëndesin veprimet e spakut për këto që po kryen. Por dhe gjatë zgjedhjeve kishim institucionet të tila, që i hetuan zgjedhjet, edhe ankimimet e Partisë Demokratike vajtën në strukturat e institucionit të zgjedhjeve, Komisionit Qendror, të kasit, të kiparit, të kitek niveli parë, të kitek niveli dytë, dhe nuk u vërtetua zgjë. Rezultati 25 prillit u certifikua. Tashti, pra të rezultat ka Lulzim Basha ka një mendim, po ka një mendim edhe disa të tjerë që janë aty që e kundërshtojnë Lulzim Bashën dhe i thonë, pavarësisht nga këto që thua ti, zgjedhjet i ke humbur ti, zgjedhjet u humbën për fajin tënd dhe nuk u humbën. Po s'mban asgjë përgjegjësi pra në 13 pikat të cilat janë bërë publike vetëm pak kohë më parë. Më mirë që s'mban asnjë përgjegjësi, le të rri atje dhe ta nxis Partinë Demokratike që ti kërkoj apo që të organizohet në një formë tjetër. Se me zor nuk do ta bëjmë Lulzim Bashën edhe të mençur, edhe të zot, edhe të aftë që të vi, nuk do të bëhet letëria atje. Nuk është punë e opinionit publik, është punë e Partisë Demokratike. Nëse ata kanë menduar që të rrinë, të vazhdojnë të rrinë opozitë, letërin janë komod, vila po marrin, siç thot media tash, siç thot shtypi edhe tendera dhe kështu projekte po marrin. Qoftë ai misioni i tij është ky, le të vazhdoj. Por nuk është kjo punë e shqiptarëve. Shqiptarët kanë të tjera probleme. Zoti Yzeiri, në ndryshimet e propozuara nga Lulzim Basha për statutin e Partisë Demokratike që pritet miratohen sot dhe t'i prezantojnë Këshillit Kuvendit Kombëtar të shtunën, është edhe fakti që ka krijuar në fakt disa komisione me disa përgjegjësi dhe delegime, por gjithmonë në kuadër të asaj të krimit të disa aleancave apo të koalicioneve me partitë e tjera në rast të garash elektorale. Nuk flitet asnjë fjalë për përgjegjësitë që mund të marrë kryetari, ndryshe nga dy të tjerët të cilët e kishin parashikuar këtë. Partitë politike këtu tek ne janë, jo vetëm tek ne, por kudo janë organizime vullnetare dhe një kryetar partie mund të bëjë çfarë të dojë, siç është Lulzim Basha, në qoftë të sa i ngrej një strukturë të tillë që eliminon kundështarët, siç ka bërë Lulzim Basha, që kur ka ardhur në krye të Partisë Demokratike, ka eliminuar të gjithë ato potenciale që mund t'i krijonin aty probleme ose mund të sillnin alternativa, ka ignoruar tashti edhe zërat ndryshe që janë në Partinë Demokratike, dhe tani ndërton kështu fabula groteske ose struktura groteske që nuk i hyn në punë asnjëri. Shikoj, nuk kanë partitë politike në asnjë vend të botës, nuk janë struktura burokratike si këto që bën Lulzim Basha. Lulzim Basha ka në mendje partinë e punës, kjo është e keqja e tyre. Nuk organizohen, partitë politike janë të shkrifta, partitë politike kanë dytre. Si që përmendet ai termi tashmë, për gjithë atributet që marrin. Partitokraci, ata organizohen aty, si kur po drejtojnë kujdiun një vënd me 500 milion banor. Kujti duen ato strukturat partisë demokratike? Qfar pune kanë, qfar funksioni kanë? Ato. Partit janë organizime vullnetare dhe në çdo vend të botës ka vetëm një strukturë të lehtë që vepron në selinë e asaj partie dhe gjithë të tjerët bëjnë punët e tyre, janë në punë, janë në profesione. Kur vjen fushata elektorale, mobilizohen pasaj, krijohen struktura të posaçme sipas drejtimeve që ka partia politike ose sipas drejtimeve që ka qeverisja, krijohen edhe si thua krijohet qeveria hije, i paraqitet publikut, konkurrohet edhe mirupafshim. Tash kujt i duhen këto struktura? Ajo që ne kërkojmë dhe që nuk e bën asnjë forcë politike, është kjo. Keni mbani mend ju ndonjëherë që të jenë krijuar në Shqipëri universitetet e verës partive politike? Në gjithë vendet e botës, sa herë që vjen kjo periudhë, partitë politike thrasin filozof, thrasin personalitetet të botës akademike, po dhe të botës fetare, dhe diskutojmë problemet më të mëdha që ka jeta universale. Ta zëmë, e drejta e jetës apo e drejta e vdekjes, e drejta, kujtë unë, barazia,
ngjyra, seksi, raca, ku do shkoj njerëzimi, thatë, do më thënë, klima e tjere tjere. Që është i etike, në fakt. Dhe angazhime, ose angazhime të tjil, ose marin raste nga historia dhe i kthejnë në të përdiqme, në mënyrë që të nxisin tek të rinjt, apo tek të tjere, dëshiren për të marrë me debat, për të marrë me politik, po për të parë politikën, jo si një luft, po për të parë politikën si një universitet, ku diskutohet dhe debatohet me argumente dhe ku e vërteta nuk është atributi askujt, po e vërteta meret dhe vihet në balafaqim me filozofin, me të drejten, etj. Etj. Pra kthehen partit politike në organizime dhe në manifestime pozitive, optimiste për vendin. Kurse këta kanë marrë modelet e plenumeve të partisë së punës, me Enver Hoxhën, mblidhen, mbyllin dyert brenda dhe shajnë, ti e ky, ti e ai, ti e ky, ti e ai, këtë punë din të bëjnë. Çfarë partish politike, kush ka interes për këtë? Që kujti duhet ajo tash, jo më ke bërë, do më thënë, jo do t'a vëmë në fund, do t'a vëmë në fillim fare, kujti duhet në të gjëra? Kush ka lidhje, çfarë impakti kanë ato në jetën tonë? Bile, nuk jam dakord fare që mblidhen gjithë mediat, kanë gjithë ditën atje, se do të flasë, se do bëjnë ato, kujti duhet ndryshimet, apo se do bëjnë, po kujti duhet ato... Edhe asë nuk futen fare, që është më interesantë... Po, kujti duhet ato, çfarë impakti, kanë në jetën tonë? Sa e pje transparente edhe për mediat, sigurën t'i hapin kamera, ta shikojmë se ato? Ajo fort politike që ka, që vendos të rinovohet, që vendos të emancipohet, e bën, e hap partin, e kthen ose debatin e ngrenë në nivele akademike të tilla dhe aty, edhe këta ka nevoj të dëgjojnë filozof, të dëgjojnë klerik të lartë, të sjellin në vëmendje histori të shquara që ka ky vend, të diskutojnë, të debatojnë ato. Pra, të bëjnë atë universitetin e munguar të politikës dhe të kthehen këto parti politike edhe në vende, jo shqeje për të rinjt dhe gjithë ata që kanë dëshirë që të merren, që duan të merren të angazhojnë nesër në politikë, duke pasur modelet që e bëjnë jetën më të bukur dhe optimiste, po jo plenjumet si plenjumet e kohës së shokut e Enver, që kritikon të i thoshtë, qo ka Drias Biu, ullu ti, qofe që është, kush është këtë tjetëri, dilin unë të martë fusën burë, unë të martë e qëtë, që janë këto këtë, më thënë, nuk jam fare me këtë vëmëndje, s'ki nuk i duhet askujtë, to dalin dhe bëjmë paradi, gini parto, kush do vishet më bukur se tjetëra, po që është mjerimi math më kuptonë. Po të veshur do shkojnë atje dhe një, edhe në mënyrën, absolutisht, me etik, me kodin që përsektonë. Në politik ka një etik. Ka një kostum serios, edhe për femrat, edhe për meshkujt. Mira, të nuk qarojnë, të pjesa e seriositetit. Jo, po sepse në kthejnë, kur shkojnë, po të shikosh, kur futen në parlament, lajmi më i madh është parada e modës dhe veshjet që kanë deputetet, edhe deputetët po ashtu, se sa çfarë bëhet atje brenda. Ky është mjerimi ynë për fat keq. Është qartë. Mirë, zoti Yzeiri, e shikoni Partinë Demokratike më të bashkuar apo më të copëzuar, siç ka ndodhur deri më tani, kur ajo ka qenë në kryesimin e opozitës në këto mandate që ka udhëhequr Edi Rama, duke patur parasysh të pakënaqurit kritikët brenda Gjiritsa? Më duket bashkë këtu me ju, e kam thënë dhe po e përsëris. Ne, kritikët e Partisë Demokratike dhe Trupëzim Bashës, tashti nuk kemi se çfarë të shtojmë më, sepse gjendin e Partisë Demokratike po e paraqesin në mënyrë brillante, Bujar Nishani, Arben Ristani, Fat Barkadili, Endira Bushati, dhe gjithë kritikët që janë brenda Partisë Demokratike, ne nuk kemi se çfarë të shtojmë fare, nuk kemi se çfarë të shtojmë. Tashi kur ata thonë, kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, një figurë qendrore si Bujar Nishani, që Partia Demokratike po mbytet, që Lulzim Basha po e hedh në humner Partinë Demokratike, çfarë duhet të themë? E ka thënë ai vetë që është aty brenda. Dhe kur e thon gjithë dhe të tjerët, pra Partia Demokratike për fat keq. Po sa çon në fitore është ideja, sepse është edhe një farë për llogaritje që duhet bësh. Pas 4 vitesh ka sërish gar, pas 2 vitesh ka sërish gar me zgjedhje të tjera, qofshin administrative, qofshin politike. Shumë siç kjo që shihet deri, kjo që shihet brenda xhirit. Kjo që shihet deri tani dhe po të kemi parasysh edhe stilin që përdor Lulzim Basha, i cili është shumë refraktar, shumë i ftohtë, shumë cinik, shumë hakmarrës. Tashi në zgjedhjet e ardhshme duhet mendojmë që këta që kanë kritikuar Lulzim Basha nuk do të kenë më vend as në lista jo, pas në Partinë Demokratike. Pa krijohet
një shision, si që thuet në terminologjin teologjike, një ndari, një shkëputi, një fraksion tjetër. Një linjë, pa. Pra, iku i pari me Josefina Topallin e me të tjerët, iku i dyti me Astrid Patosin e të tjerët, do iki dhe i tretit, ashtu, për çfarë... Murizi po ashtu shkoj. Murizi me të tjerët me Rudina Ajdarin po ashtu. Tashi për çfarë kohezioni do flasim, domethënë kjo parti për mendimin tim, kështu siç është me Lulzim Bashën e ka humbur identitetin e saj dhe është kur thon italianët per forca, domethënë ka mbetur aty sepse nuk ka tjetër, më kupton, por shumë shpejt unë mendoj që nëse nuk bën ndryshime të thella do të katandiset në një forcë politike profesor, periferike. Po, nëse ata thanë ne ato thonë nuk largohemi, se kemi patur të ftuar në studio por edhe nëpërmjet intervistave me kolegët tan. Nuk largohemi, do të qëndrojmë në Partinë Demokratike, do ta ngrejmë zërin më fort, madje mund të ndërmarrim edhe aksione nga PD-ja nuk largohemi. Por si mund ta kuptosh këtë? Çfarë do të ndodhë nëse ti nuk largohesh, ndërkohë që Basha ne ke kryetar dhe nuk bën asnjë përpjekje që të ndryshosh? Ja, ti pothuajse madhe përgjigjen vet, mund ndihmove mua që ta përgjigjen. E kthem ndryshe. Po. Marim ndërmarrjen tuaj, po. Televizionin, apo jo? Po. Nesër, supozojmë, për një arsye ose një tjetër, një punon një studio tek ju, i thuhet që nuk do futesh, do më thënë, nuk je më pjesë e jona. Po, ama s'ndalon njëri të vish këtu të oborit, të vish të akosht njerëzit e data, s'ndalon njëri të futën Partinë Demokratike, të marim pjesë në qofë se do t'jen antarë të këshillit kombëtar, se do bëjnë edhe votimet për këshillit kombëtar. Po. Kur të votojnë antarët e këshillit kombëtar, votimi për antarët e këshillit kombëtar është si votimi që u bë për kryetarët e partisë, cili do të ishte kryetar partie dhe mbështetësit e Lulzim Bashës nuk besoj se do të zgjedhin prap antar të Këshillit Kombëtar Bujar Nishanin, Fat Barkadilin dhe të tjerë, sepse aty është krijuar fraksioni refraktar mbështetës i Lulzim Bashës dhe tashi partia e Lulzim Bashës është një SPK, është një shoqëri me përgjegjësi të kufizuar, është një shoqëri tregtare që ka aksionerët e saj. Dhe këta aksionerë nuk do të pranojnë më tashi të votojnë edhe për Bujar Nishanin apo edhe për Endira Bushati. Tashi kur këta nuk do të jenë as antar të Këshillit Kombëtar, as antar të kryesisë, të shkojnë të obori Partisë Demokratike, të pinë kafe të kafe e Partisë Demokratike. Si mund të pranojnë, më thone. Si pengon asnjëri. Pastaj, kjo do të shikohet në qoftë se ata kanë ndikim në strukturat e Partisë Demokratike dhe do të nisin lëvizje në bazë për të treguar mbështetjen që ata kanë në bazë dhe t'i vënë përballë dy mbështetje, dy opsione, pra ata që mbështesin lëvizjen për ndryshim dhe ata që e shikojnë Partinë Demokratike si një shoqëri aksionere, të themi kështu. Në qoftë se kjo do të realizohet, do të ishte shumë mirë për Partinë Demokratike, sepse nga ky ballafaqim do të fitonte Partia Demokratike dhe do të ringrihej ajo. Por unë jam pesimist, sepse Lulzim Basha nuk e njeh këtë stil, këtë mënyrë të drejtuari. Ka një të thjeshtë logjike, profesor. Marrim rastin e marrjes në shqyrtim apo vlerësimit të disa propozimeve që vijnë nga tre persona, të asaj që thuaj që do të përbëjnë edhe statutin e Partisë Demokratike, merret vetëm njëri, ai i kryetarit, ndërkohë që në komision janë 9 antarë. Ngrihen ca komisione të tjera, sipas kryetarit që do të marrin në shqyrtim këtë dhe atë, ngrihet prapë një komision tjetër prapë një. Kur vendos ka kryetari, për çfarë na duhen komisionet dhe që smeret parasysh asnjë gjë tjetër që përbojnë ringritje, reformim, fuqizim, pse jo dhe fitore nesër? Shiko, unë njoh pak statutin dhe organizimin e organizatave jo qeveritare. Po i qëve që quen, apo qëndrat studimore, kam një të tillë vetë, një qëndër studimore për disa kohë, një qëndër kështu modeste, por që ka dhe ajo vepronë si pas një statuti, edhe ka dhe ajo një akt themelimi, por është krejtësisht formal. Pra, unë që e kam themeluar atë qëndër, caktoj antarë të bordit, i heqë dhe i caktoj si të dua unë, ka një afat në fakt, për i heqë dhe i caktoj si të dua unë, dhe ata s'kan asë një loj, përveç se asë një loj ndikimi të kunë. Kështu për e këthejnë Lulzim Basha Partinë Demokratike, në një OJQ, dhe në një OJQ, antarë të bordit, ata që zgjedhin drejtuesin apo presidentin, janë krejtësisht formal. S'kan asë një, sepse dita vendimit i kaj, firmën e kaj, logarin e kaj, kështu po e këthejnë edhe Lulzim Basha, në një OJQ. Dhe Partia Demokratike është një OJQ e madhe, shoqëri, do më thë një OJQ e madhe, që vepron si një shoqëri aksionere, përfiton nga presioni që bën mbi biznesin, për të marë, për të përfituar kryetari, ose ndonjë tjetër aty, dhe si që dini Lulzim Basha, në opozit është me 4 vila, 4 vila, jo një iku nga banesa që kishte këtu dhe tash i ka 4 vila. Në opozit. Duke qenë lideri opozitës, pse i duhet atij të vinë në pushtet? Për çfarë i duhet vinë pushtet? Për çfarë duhet pushteti? Vil për vllajin, vil për vete, vil për familjarët, vil për atë. Dhe po ashtu tash i siç thot, siç ka zbuluar shtypi edhe projekti i madh. Një investimit në portin e Durrësit është i përfshirë në gjunat e tij.
është, do më ka një dyshim që nuk ka asnjë gjë të keqe që të përfshihet, sepse s'kemi, un jam. Si mendon profesor? Mirë, thuhet që nuk ka asnjë gjë të keqe për ju që jeni më të hapur. Në qoftë se është një projekt gigant dhe në qoftë se kompania e këtij kunatit të Lulzimbashës është specializuar, ne nuk mund t'i bëjmë gjyqin parave që po vinë në Shqipëri. Nuk janë lekët tona ato. Lekët që hynë në Shqipëri për t'investuar duhet t'jenë të pastra, nuk duhet t'jenë lekët e krimit, duhet t'jenë të verifikueshme nga vinë, dhe projektet në cilat ato do të realizohen duhet t'jenë gjithashtu transparente, ne duhet t'i dinë. Pastaj partnerët se me këdo punoja i këtu i di vetë. Po nëse nuk janë transparente, që janë sekrete, në kompani offshore, apo në këto nuk është detyra jonë, se nuk bëm gjithë prokurorë. Media, pra media, është ajo që investigon dhe i zbulon në hapës hapit. Media, edhe njerë, po si nga trojmë gjërat. Media bën këtë gjë që vetëm ndjek faktet, nuk bën në propagandë. Media kanë zbuluar, pa tjetër. Media ndjek faktet. Dhe kur zbulon një fakt, kur zbulon një dokument, e boton. Po. Por vendimin ose gjykimin përfundimtar e japin organet e drejtësisë, sepse për shembull edhe për tenderin e këtyre uniformave të policisë, po lexojmë tash ideja e përfaqësuesit që se ka kundërshtuar i njerëz për këtyre kompanive dhe thotë është e gjitha është një mashtrim, nuk është një kapele 350 euro, por është 25 euro. Pra, entuziazmi i dëshpëruar që kemi ne për investigime, për t'i gjetur fundin çdo gjëje, duhet jetë i përmbajtur dhe duhet presim vendimet përfundimtare që japin gjykatat. Shumë mirë që shoqëria është e sensibilizuar, që nuk lëshon pej, që nuk lëshon rrugë dhe është e ka vëmendjen gjithmonë te korrupsioni dhe identifikon ato dhe kur gjen fakte dhe i tregon, por nuk duhet të kthehemi në një shoqëri që vepron vetëm me prokurori dhe me polici, sepse po të jetë kështu pas e ta kthejmë vendin si në një burg të madh, ta rrethojmë dhe me tela dhe ku të gjithë akuzojnë të gjithë, ku nuk mbetet njeri pa u akuzuar dhe nga mëngjesi deri në darkë numërojmë pastaj të arrestuarit edhe arkat e peshkut apo kujt diun dhe budallëqet e tilla, kjo shoqëri pastaj nuk është një shoqëri normale, kthehet një shoqëri të sëmur, me njerëz të sëmur që janë të afeksionuar apo të, si të thuash, të shtangur pas folklorit dhe pas spektaklit që jep në fakt, që prodhon ngjarjet e tilla të filmave policore, se po e kthejmë gjithë jetën tonë një film të madh policor, ku e hapim në mëngjes me spakun edhe e mbyllim me kujtë batakun, nga mëngjesi deri në darkë, ne u bëm mendje vetëm spak, nuk jam për këtë. Ne do të lëmë institucionet. Që kur dëgjojnë spak, i duket ndëshkim. Dhe për këtë duan të dinë, duan të plasin, duan të marrin informacion dhe aq më tepër kur goditen sfera e politikës dhe e administratës. Puna që bën një prokuror, është si puna që bëjmë me të gjithë, është si puna jote. Kush thot për ty se çfarë po bën? I kena profesor kur shikojnë ty aty ose si puna kujt unë një tjetri. Këto kanë jehon sepse gjithmonë ngjarjet ose kur jeta paraqitet si një film policor gjithmonë tërheqëse. Për shembull sot ka qenë një aktivitet i jashtëzakonshëm. Sot ka qenë një përvjetor, nuk mos gaboj 350 vjetori i lindjes së Papa Klementit 11. Domethënë është nga papët u që u festua dhe që u nderua dhe u bë një konferencë jashtëzakonshme e shkëlqyer në Akademinë e Shkencave me referate nga brenda dhe nga jashtë. Dhe u përkujtua një ngjarje ose u përkujtua një personalitet që ka një histori ose që ka gjurmë të jashtëzakonshme në historinë e vendit, siç është Kuvendi i Arbrit, por ishte ai që iniciou Kuvendin e Arbrit në vitin 1703. Dhe aty më duket raport të vëja ishte, më duket, por nuk pashë të ishte lajm apo të lidheshin direkt. Po që se do ishte në një konferencë shtypi, e ndo një kudun, do ishin kamerat gjitha aty, dhe aty nuk pashtë që të lidheshin direkt dhe ta përfaqësonin dhe ta paraqesin direkt kumtesat që u mbajtën aty. Ardi Andresa, për shembull, ka mbajtur një kumtesë të mrekullueshme, ishte aty në Akademinë e Shkencave. Po tash edhe një ky modelim që po i bëjmë në jetës. Jemi të përfshirë, pra, jo, duke paraqitur, duke kthyer jetën në një film policor, ku të fortët tash tipo na dalin, domethënë i fortë, duhet të jetë mirë është që të jetë spaku, por të japim atë vend që meriton. Jeta ka dhe gjëra të tjera më të bukura dhe më sublime se sa ndëshkimi. Ndëshkimi është një, edhe duhet të bëhet, po t'i lëmë organet vetë dhe të mos ta spektakularizojmë të keqen. Ju falenderoj shumë, profesor, jo vetëm për fjalën, por edhe për këndvështrimin.